Halloween, ako jemi me një vide tjetër të bukur kësa i rade dhe Halloween, se son open in my home. Kështë që të të tregoj se si kemi bom të bukurit të bukur, se si kemi regulu, kështë që vetëm duhet të tregoj dekoracionin, se qka kom brenda dhe se si për duket o ka duket o shumë bukur. Sa është dit e pastaj ndoshta edhe pak natën e vazhdojmë edhe pastaj me dekor tjetër kështë që tregoj se qa kom bu, diqka në dyshim, qenjë, diqka pas Halloween, pas fall home tour, tani kam vit edhe Halloween. Une nuk po du me hopën dritën e telefonit të për mjë tregu dalë nga dalë se të gjitha se si janë kështët të reguluara këtu dhe të zbukuruara. I kam vendus edhe dritat këtu edhe lakoreqet e natës edhe këtu gus edhe gjitha të tjerat këtu të cilët po ju tregoj dalë nga dalë tani në një video të bukur shumë kështu se si kam regulu edhe kështu edhe ka dhurata edhe ka këndi shikoj se sa bukur po duket dhe fantastike edhe po fillojmë tani tek bridhi shkruaj një fall edhe shumë dekore të tjera këndi lule, flower, black roses, skeleton, rich, gjitha ndikimi, kështët, dekor të bukur dhe të mirë. Mirë, ade po e hapim për mi po jo ma bukur tani edhe njëherë kështët poshtë, bukur mirë kështët, dhe jaku është një dekor me këtu të gjitha këtu, me një tree, dhe bukur shumë po duket dhe gjitha ndi kështët. Po vazhdojmë tani këtu tek tjetra këtu shiko edhe këtu ka të bredhave e kom vendosë ato Christmas garland dhe e kom regulu me të gjitha shiko se sa bukur sa mirë me këtu kështët dhe përshkojmë rren janë home, janë pumpkin, Halloween pumpkin janë decor, ornaments, skeleton, ghost, witch, angel. Shikon se sa bukur edhe këtu. E kom vendos këto kështu bukur, disa fleta të bukura këtu, disa pendle të zogjve, që kësa e bukur këtu, dhe shtëpia të kështu. Atëherë unë po e largoj pak ma larg kështu, që ta shihni ju se çka ka këtu, se çka mund të ketë këtu, shumë bukur, shumë fantastike kështu. Mund ta bëjmë edhe një foto. Dhe të vazhdojmë tani edhe që ta shikoni, shikoni se sa bukur tani këtu edhe gjitha këtu Happy Halloween! Ja, ku është edhe kjo këtu dhe këndi kështu është tani dili ka prarën edhe dritat po shihën ma bukur të cilët i kom vendos vëjtë shikoni që kësa bukur është nisi flower këtu edhe këtu flower tigra edhe dura skeleti i kom vendosën edhe këtu edhe këtu shikoni kjo bukur të gjitha nga dritat kanë bitë mrena skeleti e shumë gjona të tjera këtë të cilët ju mund të shini shkëtë që të po më duke shumë bukur që përin edhe këtu ndërsa si vjetë do të bli akoma këse përshka këse unë i gjdo vjetë tani do të reguloj kështu dhe bukur shumë shiko tash edhe në pjesën tjetër këtu tek another Halloween tree shiko e kom vendus këtu edhe pumpkin edhe bukur shumë mirë edhe këtu shiko se sa bukur edhe atje ka mbrapa kështu këtu gallën edhe kom vendus kapelen e witch edhe tani po vazhdojmë këtë pjesën këtu shiko skeleti edhe kjo druni këtu edhe kjo pjesa tjetër këtë tani. Ua, sa bukur po duket.
Cena para o shop do Goiá, até estou feliz, está aí com vendosan, bucor, porinho, chão, é que estou tira, de que estou, é da taneta vendosan, é da breda, então chão, é que você só bucor, só mi, só fantástica. De gita aí com a manzeira, de gita já é um par breda, aqui com vendosan que estou, e com vendosan é da que estou, tane, chico, dirimo, tane, com vendosan é da que estou, que estou, gostou, é da flower, chicken chain, black roses, para mim Porque toma black, depois quer ser este white tree, é para estar suia, é de que estou. Acho que eu É de bucor chão, fantástica, é de night, ora no que dia eu trago a gosto, Tani, eu trago a chico, é de que a tia trai cocto, flower, lulet me skeleti, é de me. Shiko edhe kjo ngjyra por janë shumë bukur të tërhet me këqyr me ble për diçka shiko se sa bukur tani unë duha të tregohem ma larg edhe bukur dua të tregoj një herë pa drita dhe si në terë se si po duket shiko se sa bukur po duket dhe ju mund të aboni me 2, 3, kështë po sa bukur që ishte të jenë vetëm që si 2 një 2 të njëta apo edhe pak më e madhe nuk ka problem edhe këtu gustët që dhe të kanë dollin aty edhe shtëpijat kështë që unë duha të afrom edhe një herë kështë të live pa dritën time këtë për t'i parë shikom e kom drita të kaltërta kom drita kështu drita kështu më thonë nga këtu drita të këtina të këtu janë tri parë drita shikom se si është kjo pjesa këtu të cilat unë e kom bu me tri parë drita këtu dhe një pjesë janë këtu të cilat janë shiko këtu të cilat edhe tani fillojnë dhe më thonë janë të kuqe të gjelbërta dhe të kaltërta dhe të bardha, dikun edhe të bardha. Kurse këtu e kom lënë të bardh, apshe, kjo pjesa këtu me këtë të bardh, për shkak se nuk kisha, dashta mja vendus, po bësh njësa drita më të dopta, kështu që e lash vet me kast me të bardh, kështu, kurse këtë pëtë tjetërën këtu me këtu kolor të ndryshun, like të cilët janë shiko, edhe pastaj po bujnë edhe si oranj, ko edhe si oranj, edhe kështu të bukura shumë të mira shiko se si po duket kjo pjesa këtu dhe fantastike e kësaj e pjesa këtu dhe shumë tani edhe iza edhe dritën edhe shiko se sa bukur tani pakës po e lu kështu për me pas e sa bukur po duket mund t'a bëni edhe në për dyqanet jo në për shtëpit home një dekoracion shumë të bukur unë e qa kom e ndu bo e kom bar edhe këto shiko këto të cilët e murëm e blim edhe fantastike vetëm e kom këty në anën edhe shiko se sa bukur po duket me të kuqe Shiko, red and for Halloween, it's good. Looking good. Shiko, se sa bukur po duket kjo këtu pjesa, këtu të cilë është e bukur dhe e mirë, fantastike. Kështu dhe drita të këndshme dhe shumë gjona këtu, të cilët mundi dhe fantastike dhe fantastike e bukur. Shumë me një tjetër, Happy Halloween! Kurse, shiko këtu i kom largu dhe i kom vendusën disa gjona për a fall again, dhe më thonë këtu që ishte tree, i kom vendus vetëm këtu edhe push down diçka tjetër dhe këtu diçka i kam lënë kështu për shkak se vetëm e kjo pjesa këtu është rregullu për Halloween, kështu që vetëm kjo është e Halloweenit njëherë për momentin dhe do ta luaj kështu dhe bukur për disa ditë me radhë dhe fantastike. Kështu që ja ku është kjo dhe bukur po duket kështu edhe një herë dhe kjo është Halloween. Sesëm open dhe shikoj shumë bukur fotokët.
A sei porque é que só é vida que me filou de encontrar com os super bucor se tipo do que a pieza acto para Halloween de tareta só eu de discar a pieza a teatro bastante se tipo era colônia de capo boi se não começou um gambeta da chum jora para chegar e compreensão de tacto de dita já composto e conventoso que sou se já tinha tipo vídeo da minha abanei like abanei subscribe para me poder já da vida da minha no canal em na Alexander, Alex, hello, life. Kështu që të shohem tani sezoni i ri po afron dhe të shohem se si do të kalojmë edhe me këtë video këtu me sezonin tjetër të cilën po afron.